Kur kthehemi në studio tani për të folur për zhvillimet ndërkombëtare me producenten e lajmeve ndërkombëtare në ADUCN, Rosalba Bejdon. Dhe mirëmëngjes më parë. Rosalba, kemi shumë dilema gjithmonë kur flasim për çështje ndërkombëtare, se janë të shumta dhe janë të gjitha të rëndësishme. Po do ta zgjidhim, do marrim një kosh, do i fusim ato letrat në tema dhe do ja hedhim Rosalbës të zgjidhim. Ja kam tërhequr njërin unë kështu si pamendje. Dhe marrim shkatë nga dita e sotme, sepse sot fillojnë të zgjedhjet presidenciale në Rusi apo jo. Kështu që është edhe aty vëmendja edhe pse janë zgjedhje që ne edhe kemi thënë shpesh. Se kanë se do zgjedhjet që i kishim neve me mandatet djegura. Pavarësisht se rezultati i këtyre zgjedhjeve është më thuaj se i sigurt 100% që do të fitoj Vladimir Putin, janë zgjedhjet të cilat po konsiderohen të rëndësishme. Duhet parë edhe mënyra se si ka bërë fushat Putini, ka pasur mesazhe të shumta të përcjella, dalje në publik, vazhdimisht, po konsiderohen si një referendum. Që do të fitoj është e sigurt. Putini do të ketë një pjesëmarrje sa më të lartë dhe me këtë pjesëmarrje të lartë të legjitimoj jo vetëm vazhdimsinë e udhëheqjes së tij, i cili është lideri më i gjatë që prej Stalinit, por edhe për të legjitimuar që prej vitit 2000 ka qenë në pushtet si kryeministër dhe si president. Pra janë 24 vjet, gati një çerek shekulli. Tani me për të legjitimuar edhe luftën në Ukrainë. Kështu që një votë e fuqishme popullore do t'i shërbente Putinit për t'i thënë edhe Rusisë, po edhe botës që un kam mbështetjen e popullit për çdo lëvizje që bëj dhe kështu që këto zgjedhje po shihen si një referendum. Dhe kemi parë Putinin vazhdimisht të mbaj fjalime gjatë gjithë kësaj kohe, pavarësisht se ndryshe nga zgjedhjet që mbahen në SBA, nuk ka debate me rival politik dhe nuk ka fare as rival politik në fakt. Të tre kandidatët që garojnë kundër Putinit janë të gjithë pro Kremlinit, janë pro luftës, nuk e kanë kritikuar asnjëherë Putinin, kështu që janë përzgjedhur për të bërë këto zgjedhje të duken si gjoja zgjedhje demokratike, shumë partijake, kur ndërkohë është vetëm pa rival Vladimir Putin. Të vetmit kandidat të cilët kanë qenë opozitar në një farë mënyre dhe kanë Aleksej Navalni, por edhe të tjerë, por edhe dy rival të tjerë që pretenduan dhe kishin ambicien të rivalizonin Putin në këto zgjedhje, i skualifikuan nga gara me pretendimin se i kishin dokumentacionet të parregullt, ta i kishin bledh firmat në mënyrë jo të rregullt. Kështu që këto zgjedhje po zhvillohen për Putinin dhe ajo që do të lexohet është vetëm pjesëmarrja. Ajo që është e veçantë në këto zgjedhje është fakti që për herë të parë votohet për 3 ditë, nisin nga sot dhe përfundojnë të dielën. Dhe për herë të parë në zgjedhje presidenciale do të përfshihen edhe territoret e aneksuara në Ukrainë, janë 4 territore: Kherson, Zaporizhzhia, Luhansk dhe Donetsk. Pro Putinin për shumë arsye besoj. Edhe mënyra se si po zhvillohen zgjedhjet aty, kemi pasur raportime gjatë këtyre ditëve, kanë zhvilluar zgjedhje lokale, rajonale, është hera e parë që votojnë në zgjedhje presidenciale. Putinin në një mesazh i është drejtuar popullsisë atje, duke i thënë që të marrin pjesë në zgjedhje për të treguar që Rusia e Bashkuar është e bashkuar, Novarosia e ka cilësuar ai dhe e ka pagzuar atë Rusinë e re ku përfshin dhe territoret ukrainase. Ka pasur raportime atje që persona bashkëpunëtorë të Putinit në këto rajone të shoqëruar nga njerëz të armatosur, po i detyrojnë këta njerëz që të dalin në zgjedhje. Pra, po flasim detyrojnë ukrainasit që të ukrainasit që të votojnë për Putinin. Do të votohet edhe online për herë të parë. Janë zgjedhje që perëndimi po i sheh, megjithatë edhe që nuk do të monitorohen nga ndërkombëtarët, nuk do të ketë vëzhgues të OSB Odirit, nuk kanë marrë një ftesë nga Rusia, do të ishte e kotë më tani më. Sigurisht nuk do të zgjedhjet e vitit 2018 kanë qenë të shënjuara nga parregullsi të shumta, nga mungesa e transparencës, kështu që nuk pritet ndryshe edhe nga këto zgjedhje. Por kemi parë edhe ndryrjen e të vesë Navalnit, e cila ajo po bën si thua një lloj anti fushatë ndaj Putinit me të drejtë, duke i ftuar njerëzit që të marrin pjesë por të grisin fletën apo ta bëjnë ato pavlefshme. Pra, është një zë dhe pse ndoshta atje larg dhe që me siguri ndoshta nuk do t'i prishin me siguri. E ka qenë një thirrje në fakt e vet Aleksej Navalnit përpara se të vdiste, i cili kishte organizuar një protestë me rastin e zgjedhjeve të paralajmëruara që vitin e kaluar, kishte bërë thirrje qytetarëve që pavarësisht duke parë që nuk kishte një gar dhe nuk kishte opozitar për cilët votonin, i ka thënë votoni për këtë doni, vetëm për Putinin jo, që ai ta
marrë mesazhin, shkoni atje, shpalleni votën të pavlefshme. Tani me ndarjen e tij nga jeta është bashkëshortja e tij Julia, e cila ka marrë frerët në dorë, duke sinjalizuar që do të jetë ajo ndoshta drejtuesja e opozitës tani më. Si duket? Nga ajo që është lexuar, po, kishte për krahas. Kishte për krahas, kishte disa mira njerëz që morën pjesë në varrimin e Navalnit, dhe të cilët sinjalizuan pra se do ta vazhdonin atë opozitarizmin e nisur prej tij. Julia, s'është arrestuar njëra? Nuk është arrestuar. Ajo që vlen të theksohet dhe që mbetet shqetësuese për mendimin tim është pavarësisht zërave opozitar që ka atje, është fakti që mbështetjet për Vladimir Putin janë rritur, sipas tani varet sa mund thoni që sondazhet që zhvillohen në Rusi nuk janë të besueshme, por edhe nga kompanitë të pavarura, edhe nga hulumtimet që kanë zhvilluar mediat ndërkombëtare atje, rezulton që mbështetja për Putinin është e fortë. Dhe për këtë gjë, duke qenë tek kjo temë, unë shoh mbështetje të Putinit edhe nga qytetarë amerikan në rrjetet sociale shumë, nuk e di pse, po ndoshta janë këta të pakënaqurit e momentit me Joe Bidenin, që her pas here i hedhin edhe lëvdata këthe nga ana Vladimir Putin. Ndoshta ata që mbështesin te Trumpin mbase. Që mbështesin te Putinin. Është për të çuditur në fakt kjo mbështetje e madhe që gjeneron Putini. Duhet thënë që pas vdekjes së Navalnit, sipas disa sondazheve, madje ka pasur rritje të popularitetit. Fakti që Putini është në pozita më të mira tani e ndihmon edhe pozitat e Rusisë në luftën në Ukrainë. Putini arriti të shënoi përparim ushtria ruse pavarësisht të gjitha sanksioneve ndërkombëtare. Një tjetër pikë fort është fakti që me të gjitha sanksionet dhe masat e ndërkombëtarve, ekonomia ruse si të thuash nuk u godit dhe nuk u minuaj shumë saç po prisnin ndërkombëtarët. Niveli i papunësisë është në një nivel të ulët 2.6%, kjo ndoshta e ndihmuar edhe nga fakti që nuk ka fuqi punëtore, pasi shumica e meshkujve tani po luftojnë në luftën në Ukrainë. Megjithatë, e ndihmuar gjithashtu ekonomia edhe nga nafta, që pavarësisht se me masat që mori Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, Putini arriti ta ruaj të qëndrueshme të ardhurat nga nafta, që janë edhe zemra pulsuese e ekonomisë ruse, për faktin se devijoi me sukses eksportet nga Bashkimi Evropian në vende si Kina dhe India. Pra të gjitha këto janë në favor të Putinit. Edhe retorika që kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe, që i mëshon armëve bërthamore, fuqisë fort ajo, pra duke e bërë gati të prekshme këtë frikë që e kanë të gjithë. Është lexuar më shumë si një mesazh i brendshëm, që i adresohet kryesisht sigurisht Perëndimit, por edhe popullit vet në prag të këtyre zgjedhjeve për të përcjellë mesazhin e liderit që ka gjithçka në kontroll, liderit të gjithë pushtetshëm, fuqi Rusia edhe sipas të gjitha studimeve atyre analizave që janë bërë gjatë gjithë kësaj kohe e ka trefishuar prodhimin e armatimeve, kështu që Putini do të portretizojë imazhin e një shteti të fuqishëm, të palëkundur, ushtarakisht të fort, në gjendje për të përballur me një luftë bërthamore, siç tha, me Perëndimin, nëse ajo do të zhvillohet tani. Pak që ne jemi më të sofistikuarit bashkë me Shtetet e Bashkuara, po madje edhe atyre ja kemi kaluar pak. Jemi më mirë se ata, po, për testata bërthamore, për modernizimin e armatimeve. Në fakt e ka përmendur shpesh, siç thash, armët bërthamore gjatë daljeve të tij publike, druajtja apo frike Putinit edhe nga armët e Shteteve të Bashkuara. Në momentin që ai përmend që ne Putin, të dy jemi kokë me kokë, Putini jep mesazhe sigurisht që ne jemi gati, thotë. Rusia ka armë të sofistikuara, nëse Shtetet e Bashkuara, ka thënë ai, do të dëshironin ta nisni një luftë tani, ne do të ishim teknikisht gati. Megjithatë, vazhdimisht kujdeset të theksoj që në asnjë moment nuk jemi ndjerë të kërcënuar deri në atë pikë, duke sinjalizuar që edhe SBA është aq e zgjuar sa të mos e kërkojë një luftë me ne në këtë moment. Kështu që në fakti që e ka përmendur kaq shpesh retorikën bërthamore pas një periudhe heshtje, sigurisht lidhet edhe me zgjedhjet që po zhvillohen atje, siç thash, Putini edhe në fjalimin e mbajtur më herët, atë fjalimin vjetor, e përmendi dhe pati mesazhe shumë të rëndësishme që synonin të tregonin fuqinë e Rusisë pikërisht për të adresuar dhe për të pasur mbështetjen e popullit si lider i gjithë pushtetshëm tani më. Për Rusia e fundit, për sa i përket zgjedhjeve në Rusi, rusët që jetojnë jashtë ishin të shqetësuar për këto zgjedhje. Ndoshta mund të ketë në indikim të paktën domethënie simbolike vota e tyre, unë nuk e di, votojnë dot ata nga jashtë për në zgjedhje. 1.9 milion rus do të votojnë. Të paktën të mund të tregojë simbolikisht
përshtypja dhe ajo çfarë ata perceptojnë për gjendjen në vendin e tyre. Do të ishte fare papërfillshme Kristi, duke pasur parasysh numrin e lartë të rusëve sepse pjesëmarrja në zgjedhjet në Rusi i kalon 65% tradicionalisht. Çdo thot 1.9 milion janë asgjë. Janë asgjë lëkundet nga 65 deri në 75%, kështu që Putini do të shpresoj që të arrijë një shifër për të 70% që i duhet në këtë moment. Kështu që është e papërfillshme vota e atyre rusëve që jetojnë. Të paktën për duke qenë se ata nuk e kanë kërcënimin e armës mbi kokë. Dhe ata ndoshta mund ta shprehin pak më lirë këtë drejtë. Nuk votojnë nën kërcënimin e armëve, megjithatë shumica e atyre zgjedhin t'ia japin votën Vladimir Putin. Ndoshta edhe nga apatia sepse nuk janë mësuar dhe prej vitesh nuk kanë pasur një tranzicion demokratik të pushtetit. Kështu që edhe kjo mund të lexohet edhe si një lloj apatie e votuesve, duke qenë se edhe nuk kanë alternativ tjetër më të mirë se Putini në garë, për sa kohë që nuk ka një opozitar të mirë fill. Kështu që prandaj imagjina pak e diasporën shqiptare kur TV dita që të votoj për politikën shqiptare.